Jasa mendohet që është fitimi Maramondës që Luiz Hilli mund të marrë nga kontrata e parashikuar me Golden Eagle, dikur ato kishin deklaruar që do t'i ofronin mbi 200.000 euro për një vit. A mendoni se është aq nënshkruar? Sigurisht që shumë e vërtetë dhe vlera nuk tregohet, madje VIP-a dhe personazhet shqiptar nuk i tregojnë të gjithë gjërat e tyre, por ajo çfarë vjet re është që nëse Luiz Hilli mund të marrë mbi 200.000 euro në vit vetëm për imazh kryesor të kësaj pije, atëherë çdo gjë është shumë e qartë, por mund të ketë përqindjen e tij në çdo pije të shitur. Kjo është ajo e cila nuk do të merret vesh asnjëherë dhe do të mbetet një enigmë për publikun.